tregu pa ato të tani se të lam e përmendet se që duan shi në fundjavë periudhë kemi diell dhe temperatura mjaft e lartë gjatë mesditës, megjithëse mëngjesi dhe sot ka patur një rritje të lehtë të vlerave termike. Mbetet i freskët për ata që do dalin herët në mëngjes të paktën deri nga ora 8 jemi në këto kushte ku në zonat panelore termometri është ngjitur në 8 gradë Celsius, ndërsa në zonat e ulëta nga 13 në 15, ndërkohë në Bregdet nga 16 në 18 gradë Celsius. Këto janë temperaturat të shënuara në orët e mëngjesit. Çfarë presim për mesditën? Kemi kthjellime në Bregdet, në fakt thuajse gjatë gjithë ditës së sotme. Në shtrirën perëndimore kemi kthjellime dhe vranësira kalimtare, sikundër kemi në zonat malore gjatë gjithë ditës prezencë vranësirave kalimtare. Nuk bëhet fjalë dhe nuk ka shenja për rreshin horizont sot, por edhe në fundjavë. Termometri në orët e mesditës shënon një rritje me të paktën 2 gradë në zonat jugore dhe ato qendrore, ndërsa një rritje më të lehtë në veri, ku presim që në zonat e ulëta, citojmë qytetin e Shkodrës, presim diku tek jo më shumë se 26 gradë Celsius, pak a shumë 26-27 edhe zona qendrore përfshirë Tiranën, ndërsa nga Fieri, Berati dhe më poshtë kemi temperatura 27-28 gradë Celsius. 28 apo mbi 28 është maksimumi në rang territori sot në mesditë. Në fundjavë presim pak a shumë të njëjtat vlera me një rënje të lehtë gjatë mesditës së nesërme. Kryesisht diell sot dhe në fundjavë temperaturat me luhatje të pandijshme do të thosha. Megjithatë se sa do të shënojë termometri konkretisht për të shtunën të dielën, do jemi pas gati 30 minutash sërish së bashku me Drin dhe Aulonën dhe me mikrofonin që do të na funksionojë tamam në rregull. Së përmend më tash se do na të na. Po pra. Dëgjoj. Ti thikish ka është okay. Ta jam mezi të presim si gjithmonë, shihemi pas pak. Shihemi pas pak, Anja.